Autoriteti i mediave audiovizive ka lajmëruar fikjen sot të sistemit të transmetimeve analoge për qarqet e Durrësit dhe Tiranës. Të shumtë në numër janë banorët në qytetin e Durrësit të cilët e kanë marrë këtë informacion, por shprehen se nuk janë dakord, pasi mundësia e tyre ekonomike për të përballuar kostot shtesë të marrjes së sinjalit televiziv është e vogël. Një pjesë e mirë e qytetarëve shprehen se nuk kanë televizor me marrës digital dhe për këtë arsye, duke filluar nga sot, televizori i tyre nuk do të përcjellë asnjë informacion për ta. Nuk jam dakord të mbyllen. Përse? Përse sepse shumë njerëz nuk mund të blejnë dot televizor të rinj me këto që kanë dalë tani të reja, do të thonë apo jo, janë edhe fukare njerëzit. Nuk jam dakord për vendimin që të mbyllen. Qytetar do thot kjo që o burra ta rjepin këtë popull. T'ja marim shpirtin se ka pare shumë. Rrogat si rrisin, pensione si rrisin, taksa shtohen, problemet shumohen dhe njerëzit gjithin stres janë. Informacion kena, po ta veshena paguaj muj për muj. Ju keni dekoder në shtëpi? Jo, ja, e paguaj muj për muj. Edhe dekodri, në të herë, që në njeli, vëdhëm me paguaj për të veshen. Si do të shini televizor tani? Ha? Si do të shini televizor? Në shofim, që të bëjmë? Muj për muj. Pagujmë edhe dekodin 30 sami lek, atë e qupa. Ne po punojmë për të veshën, po punojmë për të harë vetë. Po dekoder keni? Ja, s'kam hiç, vetëm televizor kam në shabë aty dhe okej. Okay. Po tani shë, si do shohësh televizor ti, duke qënë se duhet me patitër të jesh i pajisur me një dekoder që të shohësh televizor, sepse antenat e thjeshta do të hiqen. Kur të hiqen ata, e lajmë gretë, nuk shofëm, se kena parlamentin, a i na jep dritë. A do të rëndoj kjo në xhepat e çdo qytetari? Kjo rëndon edhe shumë bile, po e mira është që të bëhet, po jo kaq. Ato e dhon urdhën prem duke deri me datë 10. Ti bëj ju, a keni ju në shtëpinë tuaj një dekoder? Jo, ja, jo. Ja. Kam vetëm antenë thjesht siç ka qenë më para. Po çfarë do të bëni? Si do të shihni televizor? Si do ta fikim fare? Çfarë bëjmë? Sa të lëshojmë lek kota ti? I shku ke elektriku, ta mbyllim atë që që nuk punë televizor, se janë të registru me ato ke elektrikum, televizori, frigoriferi, janë të registru me ke banesa. Që që do të hekim ato, të hekim te për shumë gjithë majë frigoriferi vetëm. Ska rrugë gjeta. Nuk e përpalloni do të vendosin në një dekor? Jo, nuk e përpalloni do të se edhe pa punësia po të punu me punë zezja, punë me regula, që që nuk e përpalloni do të gjithë këto shpenzime. Se korenti po, ujti po, kjo tjetëri po, do më qenë vetëm me pagu të rogën komplet që marim. Gjithë bashkë për njënë qëkaritet. Qeveria më nënë vetëm për betë në betë. Për këto, se për këto këtu, për nësë më nënë një cëfare. Edi era më i fut, gjë pa në gjë betë, me edi era më me të gjithë. Ka të mendon, është përbaluesh me kjo? Qëfar përbaluesh me kjo? Qëfar përbaluesh me kjo? Si e shifë si rrinej. Rrit, nga mjesë e dhe e ndarkët. Qëfar përbaluesh me? Fibrim? Apo pra sytje, si vjetë të ka popli, apo si vetëm gjepin të ati. Si. Shumë kënje kanë, fukaraj, ku të bëjët e dekoderin? Ja, unë e kam, se kam televizorin e ri, po adhi se ka qa bëne. Shumë kënje, kënje kanë, shumë kënje kanë bëjë. A është kjo e përbalueshme, jo vetëm për ju? Së është përbalueshme, nuk është përbalueshme. Së është përbalueshme për është ti di se e pensionet. Ka pension 80.000 lekë, ka pension 60.000 lekë, ka pension kooperative, ka pension që s'ka fare, ka invalid, televizorin, ne e pagu, deri sa e paguaj televizorin, që e man ke faturë e dritëve, që ne bojmë është, a shtetit duhet përgjigjet. 80.000 lekë marë, unë s'kam që të folë hishë mo, se jenë bo deri këto. A keni ju mundësi që të blini një dekoder, si do shini televizor nga sot edhe në ditët në vazhdim? Nuk di që të themi. Ma kejtë mon nuk ka ku shkuj. Me që ta bëja tërë? Si me ndoni ju, si gazetarë? Pra nuk i dakord. 24 vjetë që punën kam punën tonë minier, 5 i me të thellë. Edhe mani 5.158.000. Ku ta bëja tërë? Nuk të ndakord. Ma mirë është me këta antena që jenë, që të shojnë edhe dvarëfërit, që kjo e bëhet vetëm për të pasurit. Ju keni dekoder në shtupin tuaj? Jo. Do ta blini? Nuk më në blini, du të menën sosh aty. Desa të rregullohen çdo gjë. Ta nuk do të shihni më televizor. Ç'a çojmë? Do të më punojmë dit. Më hëngër do. E përballon tani xhepi juaj pajisjen me një dekoder dhe të shikuari televizor gjithmonë nëpërmjet kësaj mënyre. Po vështirë, sepse unë për momentin tani jam dhe pa punë, për shembull, dhe
është vështirë të marrë një dekoder për momentin. Ndofta në një moment të dytë do ta marrë. Me televizorët vjetër. Po në përmjet antenave të thjesha ju nuk mund të shihni ma. A do të pajiseni me dekoder? Po të shohim, ma vo, se dhjetë. E përbalon në gjepi juaj këtë ndryshim? Ja. Jam pensionist. Ju, si do shihni televizor? Televizorin do të shohim, s'do rrim televizor, nuk do shohim fare televizor. Se vetëm durën pare, ta fikim fare. Kthena si në mesjet. Edhe mirë nuk është, besoj. Si përndikoj kjo në gjepat e? Shumë keq. Do duhet lek më tepër që nuk kemi mundësi, pensionista jemi. Shumë keq do ndikoj. Edhe dillin, edhe hanën, ndalonë edhe kash pare puna. Mirë po afshit. Qëtë të thotë kjo, për ju në jetë një... Qëtë të thotë, të pesh sinjale dhe televizore, që të shojë këj populli? Për që punë këtë për populli? Për që jetë të këj populli? Më shohë slabit, më shohë televizore, që të i bashkë? Që të i bashkë? Zë gjo për pakun, vedhe në dillis për pakun populli. Jo që për nishtë, unë nuk marë kuptoj se që bëhat shtu. Nuk kuptoj, farë. Aktualisht, ligji që regulon transmitimet televizive ka përcaktuar disa platforma digitale, ndërko praktikisht ka detyruar televizionet rajonale dhe lokale të bëhen pjesë e platformës e televizionit publik shqiptar. Por në një kohë kur një pjesë e qytetarve nuk janë pajisur me dekodera dhe kur platforma e televizionit publik shqiptar është ende pa qëndrueshme dhe me probleme të shumta teknike, fikja e menjëhershme e transmetimeve analoge shihet si një veprim abuziv dhe i parakoshëm.